Përshëndetje të dashur shikues. Lufta në Ukrainë dhe efekti në çmimet e produkteve elementare i ka nxitur kosovaret të mendojnë për alternativa se si të sigurojnë mbijetesën. Këtë vit, për shkak të krizës së çmimeve, të gjithë duket se kanë hallin e njëjtë. Por për të zbutur këtë problematik janë duke punuar fermerët. Sa më shumë sipërfaqe me grur të mbillen, aq më sigurt ndihen qytetarët pavarësisht se çfarë ndodh në tregjet ndërkombëtare. Për të mësuar se çfarë na pret në vitin tjetër, këtë javë ne kemi biseduar direkt me fermerët dhe ata që përfaqësojnë pjesën më punëtore të qytetarëve. Ta ndjekim historinë në vazhdim lidhur me këtë çështje. Gjatë këti viti në gjithë teritorin e Kosovës është planifikuar që të mbillen rreth 80.000 hektarë me dritra. Vetëm e kulturën e grurit është paraparë që të mbillen 70.000 hektarë. Këto shifra parafërsisht kanë përcjell të mbjellat vjeshtore në Kosovë për disa vite rreshtë. Por a do t'i plotësoj nevojat e vendit për grur këto si përfaqe të mbjellura si vjetë? Zymer Mustafa Fermer nga Vushtria tregon se si përfaqet e mbjellura me grur po rriten në Kosovë. Madje ai thot se edhe vet ka shtuar si përfaqen këtë vit. Mustafa që merret me bujqësi bashkë me vëllezrit e tij që disa vite shprehet i bindur se në Kosovë jetohet mirë nga punimi i tokës. Me buqësi mirë me para lufte edhe mas lufte. Të vonë babgjyshi, baba dhe nasad e trashëgojmë me dy vëllezrit. Mbjellmi misër dhe grur. E falendurim ministrin e buqësisë zotin Faton Peci për përkrahjen që na ka dhënë neve si buqç. Dhe atë ditë që ka dalë konferenca, ministri dhe i ka shpalues programin për subvencione që i ka rritë. Ne kemi kontraktu plus 30 hektare. Edhe jemi ndër fermert më të përkrar në rajan. Si përfaqa, si vjet e planifikoj me shku dikun afër 50 hektare. Vitin e kalumi kemi pas 35 hektare. Me miser i kemi pas vitin e kalumi 34 hektare. Si vjet me ndojmë dikun të 40-45, që të dikun. Po, shumë javlen. Shumë javlen me përkrarën e ministrit të bujqësisë si vjet shumë javlen. Këtë vit që jemi jenë duke mbjellë në përgjësi grur shumë. Kjo është mundësi e mirë për të gjithë si pas ti që të punojnë tokën dhe të mos varet vendin nga importi. E bëj një thirë e shdo fermerve kemi ku ende me miel grun që mos më varë pej shtetë tjera me importu grur. Me ndoj që ju s'kish pos nevoj, sepse ka tu ka shumë djerina. Që se mbjellin gjitha, atëherë na kemi bukën e mjaftueshme, për ndrysh është problem. Megjithatë, nuk është e lehtë të merresh me bujqësi në Kosovë. I riu nga Vushtria thot se bujqit ballafaqohen edhe me telashe të ndryshme, derisa thot se rritja e çmimeve ka pas një ndikim negativ tek ta. A jep edhe arsye se pse mund të rritet çmimi i miellit. Po, në përgjithësi çdo fermer ka prek, se është shtrajtimi i naftës, i plehërave, në përgjësi pesticideve, pjesëve në përgjësi traktarve, përgjësi e bajegje në shtrejtu. Në përgjësi po. U konë fora vjetë u konë 47 euro, 100 kg, si vjetë është 60 dhe në 65. Po pritët më shtrejtu se kur është nafta shtrejt, plera shtrejt edhe mjeli shtrejtuvet. Po, këtë mire që e qëtë shumë kualitet, bashkë të ora ku jemë sëtë, këtu në ka dollë hekto litri 85. I grurit. Në mund është mjaftushëm, 85 është mjaftushëm. Për të rritur kapacitetin me mbjellja, i ka marrë me qira edhe disa toka të cilat thotë se çdo herë kanë qenë djerri. Përfaqësuesit e shoqatës së bujqve në Kosovë thonë se këtë vit kushtet klimatike janë të përshtatshme. Në pjesën më të madhe të vendit, mbjelljet janë duke u kryer në kohë, sipas Tahir Tahirit nga kjo shoqatë. Megjithatë, disa bujq janë vonuar për shkak të mungesës së makinerisë, por që thotë se mendimin që po jepet nga shteti dhe këto telashe do të kalohen. Si vjet
është një situatë pak më e mirë, sepse kushtet klimatike kanë marrë, domethënë janë të përshtatshme, pat tresha atmosferike të cilat e ngopën tokën edhe orat me lagështi të mjaftueshme, edhe ato në krejt Kosovën, dhe pak e vonoj, sepse ishin në fillim të torit ato treshura, mirë po, ma vonë u përmirësu koha edhe mbjedjet janë vlugun më të malë. Mos thëm ka përfundimi, mirë po ka ende shumë fermerë që nuk kanë arritë si përfasit të planifikuara me mbjell. Faktori klimatik thash është i përshtatshëm, edhe faktori toksor është i përshtatshëm. Ata që kanë mekanizëm bujqësor, mjaftueshëm e të duhur, e kanë kryer me suksesin më të madh. Mirë po ka edhe fermer të cilët nuk kanë mekanizëm mjaftueshëm, duhet me prit kojshin apo dikan tjetër, dhe ata janë pak ma vonë me këto mbjellje. Faktori lehtësues edhe shpresëdhënës është rritja nga qeveria, rritja subvencioneve, që edhe na si federatë jemi të kënaqur me këto rritje që kanë ndodhë, përveç të grurë edhe të kultura tjera. Mirë po më miri është gjendja me subvencione është të gruri, sepse si dihet për një hektar subvencionohen 474 euro. Nuk është ku me ditë so mjaftueshme, për shkak se çmimet janë jashtëzakonisht larta tek plehrat dhe te nafta, e që e kanë vështirë bujqit me mbulue koston e prodhimtarisë me këto subvencione. Faktor tjetër lehtësues për bujqit është nxjerrja e dokumenteve, është lehtësuar shumë. Edhe këto dy faktor kanë ndikuar që bujqit jenë shumë më të interesuar si vjet se sa vitin e kaluar. Dhe shpresojmë se do të kemi sipërfaqe më të mëdha. Tahiri tregon se problemi më i madh për bujqit janë çmimet e larta dhe dhënia e subvencioneve pas mbjelljes së tokave. Faktor cila e krijon probleme janë çmimet e larta edhe dhënia e subvencioneve masi që të korët kultura bujqësore. Dhe në këtë mënyrë bujqit, kur nuk i kanë njetet me investuar gjatë vegetacionit të një kulturë bujqësore, aty bujqit po e reduktojnë sasinë e plehrave, po e reduktojnë edhe mosat agroteknike për shkak të çmimit lartë të naftës, dhe në këtë mënyrë bujku po dëmton vetveten për shkaqe materiale. Edhe po mbesin me rendimente shumë të ulta. Dhe kjo tani mandej po i zhgënjen bujqit dhe një pjesë e mos thëm e madhe, por një pjesë e bujqve kur e sheh se nuk po punohen me lavardi, ai hjek dorë pej prodhimtarisë bujqësore dhe në këtë mënyrë po kemi sipërfaqe të mëdha tokave të cilat janë djarrina. Kreu i shoqatës së bujqve është skeptik se do të sfidohet importi i grurit, pavarësisht si përfaqeve aktuale të mbjellura këtë vit me grur. Interesimi thash është më i madh se vitin e kaluar dhe kjo na bën me shpresuar se do të kemi si përfaqe më shumë se vitin e kaluar. Nga tereni kam informacione për aktivistëve tonë të Federatës Sindikale të Bujqve, të cilët thonë se vjet ka interesim më i madh për shohin teren duke punuar, duke e mbjell kulturën e grurit. Po normal, kur kemi sipërfaqe më të mëdha, atëherë do të kemi edhe sasi të drithit më shumë. Mirë po, duke u bazuar në të kaluarën dhe nevojat e popullatës për grurin, zakonisht dikon rreth 30-35% e kemi siguruar grurin, për shembull vitin e, domethënë sezonin e kaluar. Nuk shpresojmë se do të asigurojmë krejt sasinë, sepse si mbas dhonave që i ka Ministria Bujqësisë, dikon rreth 400.000-450.000 tonë grurë shkojnë për popullatën e Kosovës. Asë një herë ma shumë se 150-160.000 tonë nuk është grumbullua prej prodhimtarisë vendore. Do të thotë që neve prapë edhe viteve më përpara kemi qenë të mvarun, por edhe vitin e ardhshëm kemi me qenë të mvarun, sepse nuk janë gjosat që të kemi diku rreth 120.000 hektar duhet mbillen. Në Kosovë po mbillen diku 40 deri në 45.000 hektar. Edhe pse
ata të Ministrisë Bujqësisë dalin me të dhona tjera, mirë po nuk është të vërtet se mbilën ma shumë se 45.000 hektar në vit në Kosovë, me grurë. Tahiri ka hallë ndikimin që ka pasur dhe që do të ketë lufta mes Ukrainës dhe Rusisë për sigurimin e grurit dhe mielit. Thot se për shkak të kësaj lufte është rritur edhe çmimi i bukës. Por shë që rreziku ekziston kësaj përket situatës së sigurisë, të lufta që pëndodhë mes Rusisë dhe Ukrainës, ekziston rreziku që këto shtetet pe cilave furnizohemi na me ndalue eksportin e tyne, gjithësisht importin e tonë prej tyne. Sepse na nuk importojmë pe Ukraine, mirë po kur Ukraina pat vështërsi dhe furnizuesi më i madh i Evropës, them ashtu, pas Rusisë ishte Ukraina, atëherë rreziku për të pas problem me furnizim të shteteve për rrethsojna ka qenë shumë i madh. Me gjitha të jonë do lajmet mirë se Rusia veç kalshu pe, ka leju e sasit mlatë të grurit që të del nga Ukraina. Besoj që traktorët tonë, edhe nëse kemi blokada nga zakonisht për Serbije, Bulgarije, Macedonije, që apo dione për Hungarije, kemi importua, atëherë ka mundësi që prej Turqisë, sepse zakonisht pjesa më e madhe e drithit ka shkuar në Turqi dhe në shtete tjera të lindjes me të cilat na kemi marrëdhënie të mira, kena më furnizuar. Do thot, friga për mos furnizim nuk duhet të ekzistojë tek popullata. Ka mundësi aty këtu për shkak të transportit edhe çmimeve që varen prej Berzës, ka mundësi me qenë pak më të larta, mirë po çmimet veç kanë filluar. Një bukë sa të përkushton 60 cent, 50 cent, 60 cent, dhe të thotë, ka ndikua kriza ekonomike dhe prodhimtaria jone e dopt, si vjeti kemi pas 2700 kg mesatare, dhe thotë, është një prej mesatareve ma të ulta viteve të fundit, dhe të thotë, ka ndikua këto faktorët e mos dhonje subvencioneve me kohë, ma ndë edhe faktorët klimatikë, gjendja ekonomike e vështirë e bujqve, pjesës dërmuese të bujqve, dhe në këtë mënyrë na nuk përmën e sigurojmë bukën dhe thotë pa jemi të mvarën gjithëherë nga importi. Ushqyer me bukë një kosovar nevojitën rreth 200 kg grur. Kështu si pas të dhënave të Ministrisë së Bujqësisë, të gjithë banorët e Kosovës do të ushqeheshin pa problem me rreth 360.000 ton grur, por me kusht që tërsasia grurit të prodhuar të konsumohet brenda vendit. Këtë vit, me sasinë e grurit të prodhuar në vend, Kosova arrin që t'i plotësoj nevojat e saj me grur prej 63.61%. Ndërkaq një vit më parë, bazuar në raportin e kori e shirjeve, rendimenti mesatar i grurit ka qenë 3.804 kg për hektar, e si përfaqja përgjithshme me kulturën e grurit që ka qenë mbjell ishte 67 hektar. Si përfaqja mbjell, thuaj se ka qenë për afër gjatë gjithë viteve, ashtu si kur edhe përqindja përmbushjes së nevojave të konsumit të brendshëm nga prodhimi i vendës. Në anën tjetër, Kosova ka edhe një sfidë tjetër. Nuk ka as farra të mjaftueshme vendore për mbjelljen e kulturave vjeshtore. Kosova i plotëson kushtet me farra vendore vetëm 15%, kurse sasia tjetër gjithmonë sigurohet nga importi. Vendet kryesore nga ku Kosova importon më së shumti farë të gruri dhe të dritërave tjera vjeshtore janë Serbia, Kroacia, Hungaria dhe vendet e tjera.
Pas kësaj që pam, do mos dolin pyetja se çfarë po bëjnë institucionet shtetërore për të siguruar se qytetarët nuk do të mbesin pa buk. Ne kemi biseduar me përfaqësuesit e Ministrisë së Bujqësisë, të cilët janë përgjegjës për këtë çështje. Ja se çfarë na thonë zyrtarët në këtë ministri për krizën e grurit dhe planet për vitin tjetër. Derisa kriza e çmimeve dhe sfida për të siguruar bukën këtë vit po rritet për shkak të ndikimit të luftës në Ukrainë. Në Ministrinë e Bujqësisë thonë se janë duke punuar për të tejkaluar sa më lehtë këtë situatë. Si përfaqet e mbjellura me dritra për këtë vit është 119.000 hektar. Sa i përket vetëm kulturës së grurit kemi një si përfaqe prej 71.000 hektar. Pagesa për këtë vit ka qenë domthonë rekorde sa i përket kulturës së grurit, e cilën e kemi përkruar me 474 euro për hektar. Kjo ndahet në sipërfaqe prej 150 euro, 150 euro i kemi për plerat, 54 euro për non, për naft dhe kemi 0.3 cent për rendiment, domthonë për kilogramin e grurit. Sa i përket mbjelljes së përfaqe me grur, na prezim që vitin e ardhshëm që të ketë rritje më të madhe, sepse kur kemi bërë shpalosjen e programit, ne kemi bërë në mars, ndërsa mbjelljet vjeshtore kanë ikur, që do të thonë të fakt gjendja reale pritet rezultatet të ketë në vitin e ardhshëm. Enis Osmani, këshilltari i ministrit Faton Peci, tregon se cilat janë zonat në Kosovë që kanë rendimentet më të mira me grur dhe cilat më të dobta. Po, na kemi, sa i përket rendimentit e grurit, kemi pasur disa komuna që kanë pasur rendiment jashtëzakonisht të mirë të grurit, cilë, si për shembull që kanë qenë komuna e Vitis, komuna e Bushtrisë, komuna e Prizrenit, e Gjilanit e kështu me radhë. Kemi pasur edhe komuna që kanë pasur një rendiment më të ulët, siç është ajo e Podujeves e Prishtinës, sa i përket sepse edhe rrishjet atmosferike kanë bërë që kulturat e grurit të dëmtohet më shumë. Këshilltari i Ministrit të Bujqësisë thot se Kosova ende është e varur nga importi, por mendon me mbjelljen e këtij viti do ta ulin nevojën për import. Sa i përket viteve të kaluara, domthonë këtë vit Kosova ka mbuluar 67% të nevojës së konsumit të brendshëm me grur. Pretendojnë që vitin e ardhshëm të ketë 20-30% rritje sa i përket kulturës së grurit. Po ashtu deri më tani sipas informatave që janë të ardhur nga terreni, interesimi është shumë i madh i bojëve që të mbjellin se përfaqet e tyre me grur, edhe që mos të jetë toka mos të lihet toka e pambjellur, sepse ministria këtë rast ka përkrohur bujkën kosovare, ka përkrohur në kulturën e grurit deri në 216% rritje prej viteve të kaluara dhe shpresojmë që kjo të tregojë edhe rezultatet e duhura në vitin që po vijmë. Por nga cilat vende importon Kosova më së shumti grur dhe kur do të mbulohet kërkesa 100% nga mbjelljet vendose? Sa i përket konsumit të brendshëm, pretendojnë që vitet e ardhshme të asigurojmë gjithë konsumin e brendshëm të Kosovës. Këtë vit e kemi pasur 67%, ndërsa vitet e ardhshme pretendojnë që kjo të shkojë deri në 100%, varësisht prej rendimentit që do të kemi dhe kushteve atmosferike. Kosova dhe zakonisht kemi importe nga Serbia, nga Hungaria, nga Gjermania e kështu me radhë. Osmani thotë se fermerët dhe bujqit e Kosovës janë më të përkrahurit në rajon. Sa i përket programit për pagesa direkte, gjithsej kemi rreth 28.000 fermer të cilët kanë aplikuar për subvencione. Vlera në totale gjithsojna parashtrihet të shkojë rreth 55 milion euro. Ose thonë ndryshe, bujku dhe fermeri kosovar janë më të përkrahurit në rajon. Në Ministrinë e Bujqësisë thonë se do të vazhdojnë të mbështesin mbjelljen e kulturave bujqësore edhe këtë vit. Sa përket programit për pagesa direkte, kemi evidentuar 4 kultura strategjike. Këto janë misri, gruri, patatja dhe fasulja. Sipas të dhënave të Ministrisë së Bujqësisë, nevojat ushqyese me grur për popullatën e Kosovës janë rreth 200 kg për kokë të banorit për një vit. Andaj për konsum vjetor nevojiten rreth 360.000 ton grur. Me sasinë e grurit të prodhuar në vitin 2022, e cila është 229.000 ton grur, Kosova arrin që t'i plotësojë nevojat e saj me grur prej 63.61%, por me kusht që tërësasia e grurit të prodhuar të konsumohet brenda vendit.
Por, janë mulliset, pa të cilet edhe po të prodhueshin sasi rekorde drithërash, qytetarët nuk do të mund të siguronin miellin. Të prekur nga konkurenca, përfaqësuesit e mulliseve paralajmërojnë një vit të rënd. Ata ka një kohë që po përballen me të lashe, ndërsa pandemia e tani edhe kriza e çmimeve i ka goditur rënd. Kjo pritet të ndikoj edhe në çmimet e miellit. Edhe nëse të mbjellat vendese e importi mbulojnë nevojat e Kosovës me grur, nga shoqata e mullisve kanë frikë se do të jetë një vit i vështirë. Bashkim Zejnullahu nga kjo shoqat, thot se viti kaluar nuk ka qenë i mirë për buqit, ndërsa shpreson që këtë vit mbjellit me grur janë më të mira. Kosova e dim se nuk ka arritë asnjëherë të plotësojë nevojat e vita me mbjelljet e mbrendshme. Mirë, po nga viti 2017 kemi pas rritje të edhe kultivimit të produktit të grurit, kurse sa i përket sezonës e kaluar, do të thotë vitit 2022, nuk kemi pas një sezon shumë të mirë, jo vetëm ne në Kosovë, po edhe në region nuk ka qenë një ndër sezonat më të mira. Tu mor edhe prej kualitetit, edhe prej kushteve atmosferike, cilat kanë ndiku në mos përmbushin e kërkesës apo pritjeve të fermerve. Një element tjetër ka qenë që gruri i nevojitet ple artificial në dy sezonat të ndryshme, dhe ngritja e çmimeve ka ndiku drejt për drejt që mos ketë mjaftushëm ple artificial, mos thjellët mjaftushëm ple artificial, dhe kjo ka ndiku drejt për drejt edhe në sasinë. Sa i përket këti viti, qeveria ka ndërhy dhe ka bo një ndërhyrje shumë interesante dhe shumë produktive, sa i përket subvencionimit të fermerve për mbjellën e grurit. Këtë vit, si pas informacioneve nga tereni, rezulton që mbjellit të kenë një rritje relativisht të mirë në krahasim me vitin e kaluar. Në shoqatën e mullistëve thonë se nuk ka shifrat e sakta të grurit që do të mbillet këtë vit dhe sa presin të bluajnë, pasi sipas tyre gruri fermerëve nuk shkon çdo herë tek mullistët. Dhe interesi jonë është gjithmonë që bujqit të kultivojnë sa ma shumë grurin dhe ne të kemi mundësin e funizimit mrenda tregu tonë. Sa kanë qenë të mbjellurat në përqindje, është problem t'i themi për arsye se jo e gjithë sasia e grurit vjen në mullis, të mullisët apo përpunohen nga mullisët. Një pjesë shkon edhe për ushqim baktish, i cili nuk kalon për kanalet të cilat ne mund t'i japim edhe të reflektojmë me dona të sakta. Mirë po mendojmë se këtë vit presim që spaku 20-30% të kemi sasi më të mëdha të mbjellura se vitin e kaluar. Zejnullahu ka treguar se nga cilat shtete më së shumti importohet grur. Kosova importon grur nga shtetet e regionit. Nuk mund të fokusohemi vetëm në shtetin nga shteti i Serbisë. Kur e dim se në vitin 2018-2019 gjatë taksës e 100% nga Serbia, Kosova gjet treg edhe në tregjet më të largëta që të furnizoj tregun e mbrendshëm të Kosovës edhe pa importu asnjë kilogram grur nga Serbia. Shtetet kryesore të cilat sot importojmë është Serbia, dominon dhe të për tregun e Kosovës, shkaku i shpenzimeve të transportit, që është ma ofër, mirë po nuk është e pakt edhe tregu nga Kroacia dhe Ungaria. Dhe të Kosova importon kryesisht nga këto tri shtete, grurin, të e marë parasysh që ne nuk kemi mundësi të importojmë nga shtetet më të larta, si Ukraina apo Rusia, shkaku i bregdetit që ka një kosto më të madhe për ne, dhe ne detyrohemi që të gjejmë tregun më të afërm që kemi, do të thotë Serbi, Kroaci, Hungari, pasi që tregu i Bugarisë apo gruri i Bugarisë nuk përshtatet me kërkesën e mullëzve tonë apo me kërkesën e produktit të cilin ne e hedhëm në treg. Kryetari i shoqatës së mullisëve vlerëson se lufta mes Ukrainës dhe Rusisë ka pasur ndikim të konsiderueshëm tek mullistët dhe tek tregu i Kosovës. Megjithatë, ai thotë se qytetarët nuk duhet të kenë frikë se mund të mbesin pa bukë. Jo, falë,
tash mullëzve të cilët në bashkëpunim të ngushtë dhe fal fermerëve të cilët kanë qenë shumë produktive dhe shumë kooperativ në këtë drejtim, Kosova nuk do të ketë të friksohet se nuk ka nuk mund të plotësoj kërkesat me produktin e miellit. Duhet marr parasysh se të gjithë fermerët ende e kemi atë klasikun që gruri mbahet në hambart e vjetër dhe ata janë në siguri shtesë, jo vetëm mullëset, po edhe fermerët janë në siguri shtesë, një hambar shtesë i rezervave të shtetit në rast se kishme pas nevojë për ndonjë krizë që nuk shpresojmë. Ndikimi ka qenë e luftës ka qenë global, nuk ka qenë vetëm në Kosovë, ka ndiku në ato që tregjet tërë kenë lëvizje, mirë po sa i përket destabilizimit të tregut të mbrëmshëm në Kosovë, ne e kemi, mendoj se jemi mundu, e kemi menaxhu shumë mirë, edhe kemi arrit që konsumatorit prap t'i ofrojmë edhe çmim, edhe kualitet, edhe siguri. Si pas ti, kualiteti grurit në Kosovë është i kënaqshëm, por jo për mburje. Nuk mund të mburremi me një kualitet haj, apo nivelit më të lartë, po mund të jemi të kënaqur me kualitetin i cili kultivohet, të e pas gjithmonë parasysh se është duke u rrit edhe influenca e fermerve që të prodhojnë gjithmonë më tepër kualitet, jo kuantitet, se ajo ndikon edhe në sasinë produktivitetit të një të grurit dhe sigurisht edhe në çmim. Do të thotë, një mullis ofron çmimin në bazë të kualitetit të grurit. Për atë arsye të gjithë fermerët apo fermerët tonë kanë filluar të mendojnë edhe të kultivojnë grurin sa më të mirë. Në gjithë këtë situatë, nevojiten ekspertizat e profesionistëve për të gjetur zgjidhje sa më të mirë. Si çdo javë, ne kemi pyetur ekspertët e fushës për të na këshilluar se çfarë duhet të bëjnë qytetarët dhe çfarë duhet të bëjnë fermerët për të kaluar sa më lehtë krizën që po paralajmërohet. Kjo është këshilla e profesionistëve për këtë javë. Po, shumë javlen, shumë javlen me përkrahjen e Ministrit të Bujqësisë si vjet, shumë javlen. Këtë vit që jemi janë duke mbjellë në përgjithësi grur shumë. E bëj një thirrje çdo fermerve kemi ku ende me miell grun që mos më varë pej shtetë të tjera me importu grur. Mendoj që ju s'kish pas nevoj, sepse ka tu ka shumë djerina, që se mbjellën gjitha, atëherë na kemi bukën e mjaftueshme, për ndrysh është problem. Mirë jetohet, mirë jetohet, nuk është keq. Mirë jetohet. Po, javlen, javlen, javlen. Dhe me këtë këshill, si që ndodhë zakonisht, po e përfundojmë emisionin edhe për këtë javë. Për më shumë informacione rreth ekonomisë dhe biznesit, mund të na ndiqni në fakteplus.net. Ndërkaq, takimi i një radhës do të jetë e mërkura tjetër në ora 22. Miropafshim.